Arrin në 1999 numri të prekurve nga koronavirusi, sot 21 raste të reja dhe 17 të shëruar gjatë 2 ditëve të fundit e asnjë viktimë. VMRO DPMNE akuzoi se struktura parapolicore të LSDM-s ilegalisht po ndjekin zyrtar të lartë të partisë më të madhe opozitare. Nga 1 qershori, Shqipëria hap kufin toksor për të gjithë bashkon, basi Komisioni për sëmundje infektive nesër diskuton për hapjen e kufinve të Maqedonisë së Veriut. Mbi 60% e qytetarve vlerësojnë se ka korrupsion në nivel lokal, 66% vlerësojnë se paraqitja e korrupsionit do të shkaktonte probleme. Përshëndetje, jeni me lajme qendrore në televizionin Shenja. Në 24 orët e fundit janë regjistruar 21 raste të tjera me koronavirus, duke e quar në 1999 numrin e përgjithshëm të infektuarve. Ministria Shëndetësisë njoftoi se janë shëruar 17 pacientë të tjerë të infektuar me koronavirus, ndërsa që nga shpërtimi i pandemisë, numri i pacientëve të shëruar është 1439. Ndërkohë në 2 ditët e fundit nuk është regjistruar asnjë rast të vdekjeje nga koronavirusi. Pa një numër, shifra e të infektuarve në vendin ton me koronavirus arrin në 2000. Për 24 orët e fundit nga 258 testet e bëra, 21 prej tyre kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19. Shkupi shënon 12 raste, Tetova 5, Kumanova 3 dhe Shtipi 1. Ndërka që tashmë 2 ditë radhasi nuk janë regjistruar viktima si pasoje virusit. Ministria e Shëndetësisë bën me dije se Instituti për Shëndet Publik raporton 17 pacientë të shëruar nga koronavirusi, edhe ato 7 pacientë nga Shkupi, 2 nga Kumanova, 2 nga Prilepi, 2 nga Velesi, 1 nga Gostivari, 1 nga Kriva Palanka, 1 nga Pehqeva dhe 1 nga Berova. Në bazë të rasteve të regjistruara ditëve të fundit është rritur edhe shifra e rasteve aktive në vend. Momentalisht ajo është 427. Me numër më të madh të rasteve aktive kulmon qyteti i Shkupit me 204 raste, dhe pason Tetova me 82 dhe Prilepi me 46. Deri tani më shumë pacientë janë shëruar në Kumanov. Pasi në këtë qytet janë identifikuar 436 raste me koronavirus, edhe prej tyre raste aktive kanë betur 35, ndërsa është rritur edhe numri i komunave që nuk kanë asnjë rast aktiv, deri tani janë 15 komuna. Numri i përgjithshëm i pacientëve të shëruar arrin në 1439 dhe i të vdekurve në 113. Nga procesi i skriningut në nëpërkopshte në 24 orët e fundit janë bërë vetëm 13 teste, ndërka që prej tyre nuk është regjistruar asnjë rast pozitiv me koronavirus. Në klinikën për sëmundje infektive 20 pacientë janë me ndihmës oksigjeni, kurse 3 pacientë janë në ventilim mekanik. Gjithse janë 54 pacientë të hospitalizuar. Në klinikën të shtatori në respirator janë 6 pacientë dhe 6 të tjerë janë me pasqyr më të rënd klinike. Gjithse janë 21 pacientë të hospitalizuar. Deri tani në vendin ton janë bërë 25.528 teste për COVID-19. Pasyrjes në fuqi të vendimit të ri për ndalim televizijës për 42 orë, policia ka zbuluar 104 shkeli të orës policore dhe janë arrestuar 76 persona. Gjatë ditës së djeshme, 82 qytetarë janë dënuar pasi nuk i kanë mbajtur maskat mbrojtëse. Dje nga ora 11 ka hyrë në fuqi ndalesa 42 orëshe për qarkullim në mbar vendin, e cila do të zgjasë deri nesër në ora 5 të mëngjesit. Gjatë ditës së kaluar, ekipet e policisë në gjithë territorin e shtetit kanë kryer kontrole për zbatimin e masave, si ato për kufizim të qarkullimit, ashtu edhe ato të masave mbrojtëse për izolim dhe vetizolim. Ministri i Punëve të Brendshme Naqet Çulev ka njoftuar se MPB ka regjistruar gjithsej 104 shkelje të orës policore, me që rast të janë arrestuar 76 persona, dërsa për të tjerët do të ngritet procedura adekuate. Gjatë ditës së djeshme janë lëshuar edhe vendime të reja për izolim dhe deklarata për vetizolim, ndërsa këtë masë ka shkelur vetëm një person. Ndërkohë në gjithë territorin e shtetit, sipas të dhënave të policisë, 29 personave i është dhënë vendim për izolim, derisa 13 të tjerë kanë firmosur vendim për vetizolim. Nga ana e zyrtarëve policor, janë kryer kontrole të rregullta ndaj personave që janë në izolim dhe vetizolim. Me çdo rast është evidentuar se vetëm një person nuk ka respektuar këtë mas dhe ndaj tij do të ngritet procedurë.
Përsa i përket masës për mbajtjen e maskave mbrojtëse, sipas raportit të MPB-s, në territorin e gjithë shtetit janë kapur edhe 82 persona që nuk kanë mbajtur maskat mbrojtëse. Gjithashtu gjatë ditës së djeshme 23 persona janë dërguar në karantinë shtetërore. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe ka lëshuar akuzën ndaj besimtarve të cilët gjatë ditës së djeshme kanë falur namazin e Bajramit në përxhamit. Sipas si fotografitë e publikuara dëshmojnë se edhe përkundër apeleve të mosket tubime masive kjo nuk ka ndodhur. Ai thotë se masat janë të mira dhe me kohë, por ato funksionojnë vetëm nëse respektohen. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe në rrjetin social Facebook ka thënë se fotot që u shfaqen dje në rrjetet sociale, ku shumë njerëz shihen duke shënuar festën nëpër tempujt fetar, sipas tij janë shqetësuese. Ai thekson se përkundër apeleve që të mos ketë tubime masive, kjo nuk ka ndodhur. E respektoj festimin dhe fuqishëm besoj se këto janë ngjarje të rëndësishme për të gjithë ne, pa dallim cilës fe i përkasim. Por këtë vit, festa në tërë botën festohet në një mënyrë tjetër, duke vendosur shëndetin në rend të parë dhe të bashkëqytetarëve para se gjithash dhe mbi të gjitha. Ai ka falënderuar qytetarët që u përmbajnë masave dhe të cilët sipas tij, për fat të keq mund të vazhdojnë të jenë në rrezik për shkak të atyre që nuk i përmbajnë rregullave. Koronavirusi nuk është as i vdekur dhe as nuk është zhdukur, ai është këtu dhe për fat të keq, problemi do të vazhdoj për sa kohë që ka nga ata që e ignorojnë. E kam përsëritur shumë herë. Pra ja ku po e them përsëri, punëtorët shëndetësor nuk mund ta bëjnë këtë vetëm. Filipçe thotë se masat janë të mira dhe me kohë, por ato funksionojnë vetëm nëse respektojnë, për ndryshe nuk kanë asnjë efekt. VMRO DPMN-ja ka akuzuar sot se funksionarë të lartë të tyre ndiqen ilegalisht nga siç thuhet struktura parapolicore të drejtuara nga LSDM-ja. Për këtë operacion, ata kanë akuzuar dy agjenci shtetërore të sigurisë dhe paralajmërojnë se do të kërkojnë hetim parlamentar pasi kjo parti të marrë shumicën parlamentare. Partia më e madhe në opozitë thotë se tani nuk mund të kërkohet përgjegjësi pasi sipas tyre gjyqësori kontrollohet nga avokati i Zaevit. VMRO DPMN ka akuzuar sot se struktura parapolicore të LSDM-s ilegalisht po ndjekin zyrtar të lartë të partisë më të madhe opozitare. Zëdhënësi Dimqi Arsovski tha se funksionarët ndiqen me telefon dhe fizikisht, ndërsa operacioni kryet përmes dy agjencive të sigurisë. Ai tha se përgjimi dhe ndjekja ilegale është kryer me urdhër të LSDM-s dhe ish kryeministrit Zoran Zaev. Për këtë ekzistojnë dëshmi dhe kjo do të dëshmohet në dy mënyra, më njëherë pasi të formohet përbërja e re parlamentare dhe shumica udhëhequr nga VMRO DPMN do të dorëzohet kërkesë te komisionet kompetente parlamentare, të cilat do të duhet të bëjnë mbikëqyrje në këto dy agjenci dhe të dëshmojnë ndjekjen e udhëheqësisë së VMRO DPMN-s dhe do të dorëzohen padi adekuate penale deri te prokuroria publike me dëshmi adekuate, të cilat do të punon dhe do të duhet të zbardhin të vërtetën për këtë ndjekje ilegale parapolicore nga dy agjencitë në Republikën e Maqedonisë të drejtuara nga Zoran Zaev dhe LSDM. Arsovski ka thënë se për zbardhjen e këtij rasti do të duhet të pritet formimi i shumicës së re parlamentare, pasi sipas tij gjyqësori aktualisht është i kontrolluar nga njerëz të afërt me LSDM-n dhe Zaevin. Për momentin, organet e drejtësisë janë të robëruara nga trans qytësori i cili udhëhiqet drejt për drejt nga avokati i Zaevit Filip Medarski, i njohur mirë për opinionin se udhëheq me këtë gjyqësor. Do me thënë nga njëra anë Zoran Zaev për mes vëllajit të sigurimit të ti që është kryeshef në MPB në sektorin për ndjekje, drejt për drejt LSDM dhe Zaev e ndjekin udhëhecin e VMRO të VMN-s. Nga ana tjetër, nuk mundet askush të përgjigjet për ndjekjen e këtij sepse avokati i Zaevit, Filip Medarski, udhëheq me tras gjyqësorin. VMRO DPMN ka paralajmëruar personat e involvuar në këtë operacion se pas ardhjes së tyre në qeveri, të gjithë do të përgjigjen, ndërsa shtojnë se LSDM dhe Zaev nuk do të mund t'i mbrojnë ata. Nga 1 qershori, Shqipëria hap kufin tokësor për lëvizjen e të gjithë shqiptarve që qofshin me pasaportë të Shqipërisë, me pasaportë të Kosovës, të Maqedonisë së Veriut apo Malit të Zi. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama paralajmëroi se plazhet për vendasit hapen më 1 qershor, ndërsa për turistët nga 10 qershori.
Nga e hëna, 1 qershor, Shqipëria do të hapë kufi toksor me fqinjet për të gjithë shqiptarët, qofshin me pasaport të Shqipërisë, me pasaport të Kosovës, të Maqedonisë së Veriut apo Malit të Zi. Lajmin e bëri të ditur kryeministri Edi Rama, i cili tha se ne do të vazhdojmë të bëjmë thirrje pa pushim të gjithave pa përjashtim për kujdes. Ne do të hapim kufi toksor me fqinjet për të gjithë shqiptarët, qofshin me pasaport të Shqipërisë apo të Kosovës, Maqedonisë Veriut, Amarit Zi, ne do të vazhdojmë të bëjmë thirrje, pa pushim, të gjithve, pa përjashtim, për kujdes, kujdes, kujdes. Në 1 qershor do të hapen kufit. Kryeministri kujtoi se çfarë bëhet në BE me qarkullimin e lirë mes vetvendeve të BE-s. Shengeni deri më 15 qershor është i mbyllur, ndërkohë që fluturimet mes vendeve të BE-s janë po ashtu të mbyllura hë për hë. Faktet janë fakte dhe fakti se disa nuk duan t'i dinë faktet e vërteta është e qartë për këdo që ka sy dhe do të shoh, ka vesh dhe do të dëgjoj, ka tru dhe do të mendoj. Tha Rama duke shtuar se në luftën globale Shqipëria ka bërë një histori të padiskutueshme suksesi, që do të mbahet mend. Rama sqaroi se plazhet për vendasit hapen më 1 qershor, ndërsa për turistët nga 10 qershori. Ndërkohë, Komisioni për Sëmundje Infektive ka paralajmëruar se në seancën e nesërme do të diskutoj për datën e hapjes së kufijve toksor dhe ajror të Maqedonisë së Veriut. Sipas të gjitha gjasave, shumë shpejt do të hapen edhe kufijt në vend, pasi shtetet e rajonit kanë paralajmëruar një gjë të tillë. Serbia ka disa ditë që i ka hapur kufijt me Maqedoninë e Veriut dhe shtetet tjera të rajonit. Ndërkohë, Ministria e Punë dhe Politikë Sociale informoi se pagesa pensioneve do të fillojë të mërkurën më 27 maj. Pagesa e parakoshme e pensioneve po realizohet tani më 2 muaj dhe ka për qëllim mbrojtjen e pensionistëve në kushtet të rrezikut nga koronavirusi. Pensionistët që shfrytëzojnë kartela të hollat do t'i kenë që nga dita e mërkurë 27 maj. Ata pensionin mund të marrin nga bankomatot. Ndërkohë që marrja pensioneve në filiale të bankave do të realizohet në 4 grupe që varet nga lartësia pensionit. Të mërkurën më 27 maj 2020, pagesa e pensioneve në vlerë deri më 11.000 denar, të njëjtën më 28 maj, pagesa pensioneve nga 11.001 deri në 14.000 denar, të premten më 29 maj, pagesa pensioneve nga 14.001 deri në 18.000 denar. Të hënën më 1 qershor 2020, pagesa pensioneve mbi 18.000 denar. Kopshti zoologjik Shkup do të hapet prej nesër nga ora 9, por për shkak të situatës me COVID-19 ka protokoll të ri për lëvizje dhe përmbajtje ndaj masave. Vizitorët gjatë hyrjes në kopsht do të duhet të mbajnë maska ose shall. Radhë do të pritet në distancë prej 1.5 metrave, cila është rregulluar me vija të shënuara. Ndalohet rreptësisht dhënia ushqimit dhe afrimit e kafshët. Mbetjet duhet të hidhen në koshet e plehrave. Nga kopshti zoologjik informojnë se numri i vizitorëve do të jetë i kufizuar që në një moment të caktuar të mos krijohet turme madhe në përkopsht. Në kuadër të iniciativës humanitare Dora e Artë janë dhuruar 600 pako ushqimore dhe më shumë se 300 pal rroba për Bajram për fëmijët. Mensur Krasniqi tregon se kanë mbetur të befasuar si për numrin e donatorëve, po aq edhe për numrin e nevojtarëve. Ndërsa shtoi se donacione janë dhënë edhe jashtë komunës së Çajirit për shkak të interesimit të madh për donacione. 600 pako ushqimore dhe më shumë se 300 pal rroba për Bajram për fëmijët janë dhuruar për familjet në nevojë në kuadër të aksionit humanitar Dora e Artë. I njëjti aksion kishte nisur në fillim të muajit të Ramazanit dhe çdo javë publikonin raport që tregonte për donacionet e ndryshme që dhuroheshin. Mensur Krasniqi tregon se kanë mbetur shumë të kënaqur nga ky aktivitet dhe se i ka tejkaluar të gjitha pritshmëritë e tyre, ndërsa janë befasuar si për numrin e donatorëve, po aq edhe për numrin e nevojtarëve. Na gjatë këtij muaji kemi arritur të shpërndajmë apo të përgatisim mbi 700 pako ushqimore familjeve në nevojë dhe në formë donacioni kemi pasur edhe aktivitete tjera, cilat i kemi realizuar si për shembull shpërndarjen e
robave për fëmijë, ku kemi veshur për festën e Fitr Bajramit rreth 300 apo 400 fëmijë, po ashtu kemi bërë edhe shpërndarje të produkteve tjera, cilat kanë qenë formë shtesë të dënuara nga donatorët e ndryshëm. Meqense aksioni kishte marrë për masa më të mëdha, Krasniqi bëri të ditur se kanë arritur që të dhurojnë donacione edhe në fshatra tjera dhe jo të dedikohen vetëm në komunën e Çajitit. Pasi që për çdo parim ka dhe për jashtim, edhe neve duke pas parasysh kërkesat e mëdha cilat kanë arritur në adresën e dorës së artë, në fund të muajt të Ramazanit, bereqeti i madh i cili ka arritur në adresën tonë, ka mundësuar që ne të operojmë jo vetëm brenda kufive të komunës së Çajitit, por të ju ndalim në ndihmë edhe disa në familjeve nevojtare edhe jashtë komunës së Çajitit, gjithësisht në disa fshatra të qytetit të Shkupit, Luboten, Straçinc, Haraçin, Gaber, fshatin Konjare, Saraj, katunet e Dërvenit Saraj dhe kështu me radhë. Në fillim të muajit të Ramazanit, njëri prej organizatorëve të iniciativës Dora e Artë, Mensur Krasniqi, pati njoftuar se ky aktivitet vjen pas situatës me pandeminë COVID-19 edhe në kohën e muajit të Ramazanit. Veçantia e këtij aktiviteti ishte rafti i bamirësisë, ku në bashkëpunim me furrat e bukës dhe marketet ushqimore, u caktonin raftet me mbishkrimin ti që ke le, ti që s'ke merr, ku banorët e lagjeve përkatëse kanë pasur mundësinë që të dhurojnë ndonjë produkt ushqimor dhe pajisje higjienike, të cilat në fund të ditës do të mblidheshin në përshtabet e bamirësisë dhe do të shpërndaheshin nga aktivistët në përshtëpitë e nevojtarëve. Edhe pse fillimisht ideja ishte krijuar që iniciativa të realizohet në muajin e Ramazanit, ai tha se kërkesat e shumta që adresohen tek Dora e Artë kanë bërë që të mendojnë që aktivitetin ta realizojnë edhe më tej, dhe se në ditët në vazhdim do ta thonë vendimin e tyre për këtë çështje. Një hulumtim i mbështetur nga USAID, qytetarët kanë thënë se ekziston korrupsioni në nivel lokal edhe atë në shumë veprimtari dhe ndërmarrje institucione lokale. Sipas hulumtimit, korrupsioni më i madh ndodh në furnizimet publike, ndarjet e subvencioneve dhe përpilimet e planeve detale urbanistike. Shumica të anketuarve janë shprehur se nuk kanë guxim të denoncojnë korrupsionin pasi kanë frikë se mund të përballen me pasoja. Gjatë vlerësimit të punës kryetarëve të komunave, nota më negative për kryetarët e tyre kanë dhënë qytetarët e Shkupit, Pelagonisë dhe rajonit të Pologut. Shumë qytetarë vlerësojnë se korrupsioni është prezent në nivel lokal, por përqindja edhe më e madhe vlerësojnë se denoncimi korrupsionit është betejë e humbur që në fillim. Këto konstatime kanë dalë nga ulumtimi për perceptimin e qytetarëve mbi prezencën e korrupsionit në nivel lokal, realizuar nga OJQ Infoqendra në kuadër të projektit reflektor mbi praktikat antikorruptive në nivel lokal, financuar nga USAID. Qytetarët vlerësojnë se korrupsioni në komuna vërehet më së shumti gjatë punësimeve, emërimit të drejtorëve, dhënies së lejave për ndërtim, mbikëqyrjes së inspektoratit, përpilimit të planeve detale urbanistike, furnizimeve publike, subvencioneve. Qytetarët janë shprehur se të gjitha funksionet dhe pozicionet në nivel lokal janë të ekspozuara njëjtë ndaj korrupsionit, por më pas i kanë ndarë inspektorët komunal, kryetarët e komunave, nëpunësit komunal dhe drejtorët e institucioneve publike, ndërmarrjeve dhe organeve tjera në nivel lokal. Qytetarët gjithashtu kanë shprehur pakënaqësi edhe ndaj transparencës dhe llogaridhënies së komunave dhe vlerësojnë se buxhetet e komunave nuk shpenzohen për përmbushjen e nevojave të tyre, se nuk janë të përfshirë në planifikimet e buxheteve dhe se nuk janë të informuar për mënyrën se si shpenzohen paratë e komunës. Sipas qytetarëve, më së shumti korrupsion ka gjatë punësimeve në komuna, ndërmarrjet dhe institucionet publike, 66%, emërimit të drejtorëve në ndërmarrjet dhe institucionet e tjera publike, 66%, dhënies së lejave për ndërtim, 62%, realizimit të kontrolleve të inspektoratit, 61%, përgatitjes së planeve detale urbanistike, 59%, realizimit të furnizimeve publike, 59%, ndarjes së subvencioneve, 59%, dhe pagesës së tatimeve, 56%. Përveç perceptimit të qytetarëve se në nivel lokal ka korrupsion, shqetësues është edhe fakti se 66% vlerësojnë se paraqitja e korrupsionit mund të shkaktojë probleme atyre që denoncojnë veprime korruptive, ndërsa 60% vlerësojnë se denoncimi i korrupsionit është betejë e humbur paraprakisht, pasi institucionet kompetente nuk janë efikase në parandalimin dhe sankcionimin e korrupsionit.
Në pyetjen se ku do ta kishin denoncuar korupcionin, gati 1/4 të anketuarve apo 22% as pak nuk do të denonconin, 33% do të denonconin në polici, 18% në media, 17% në Komisionin Shtetëror për Parandalimin e Korupcionit, 8% të avokati i popullit, 7% në prokurori dhe 4% në një organizatë jo qeveritare. Lidhur me punën e kryetarëve të komunave, 38% e qytetarëve vlerësojnë se kryetari i komunës e tyre shkëlqyeshëm me kryen punën, ndërsa 37% i japin vlerësim negativ. Notë më të madhe kryetarëve të komunave të tyre u kanë dhënë qytetarët e rajonit të Vardarit, rajonit Verilindor dhe ati Juklindor, ndërsa më pak të kënaqur janë banorët e Shkupit, Pelagonisë dhe rajonit të Pologut. Anketa telefonike është realizuar nga agjencioni Indago për mes ekzemplarit për 1102 të anketuarve. Eurokomesari për buxhetin dhe administratori i Bashkimit Evropian Johannes Hahn deklaroi se Ballkani Perëndimor i takon Evropës dhe përpjekjet e vendeve nga ky rajon duhet të shpërblehen. Hahn theksoi për gazetën kroate Express se integrimi i Ballkanit Perëndimor në BE paraqet një proces i cili bazohet mbi merita dhe si tillë është në interes të vërtet për Unionin. Bëhet fjalë për eksport të stabilitetit në vend të importit të destabilitetit, theksoi Hahn i cili ka qenë komisioneri më parshëm për zgjerim. Miqve nga Ballkani u them që të vazhdojnë me reforma drejt rrugës evropiane dhe për këtë do të kenë mirënjohjen tonë, theksoi ai. Hahn përkujtoi se muajin e kaluar BE-ja vendosi të hap negociatat me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, edhe krahas krizës për shkak të pandemisë me koronavirusin. Eurokomesari shtoi edhe se BE-ja me riprogramimin e mjeteve financiare dhe masave shtesë, siç është heqja e ndalesës për eksport të mjeteve mjekësore, tregoi qartë se Ballkani Perëndimor i takon Bashkimit Evropian. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka deklaruar se Albin Kurti ka uzurpuar zyrën e kryeministrit edhe pas dy shkeljeve të rënda kushtetuese dhe posillet si njeri i paligjshëm në skenën politike kosovare. Ne të gjithë duhet të fokusohemi në respektimin e plot të kushtetueshmërisë dhe ligjshmërisë. Për fat të keq, kemi një njeri që ka uzurpuar zyrën e kryeministrit edhe pas dy shkeljeve të rënda kushtetuese dhe posillet si njeri i paligjshëm në skenën politike kosovare, sidoqë të jetë, ne duhet të kemi durim. Duhet që qartësisht të punojmë, por edhe të respektojmë të gjithë që të respektohet vendimi i gjykatës kushtetuese, që pritet të dalë atë ditët në vim, siç kanë deklaruar ata dhe në anën tjetër. Në asnjë reformë mos të pretendoj dikush që të bëjë ndonjë presion, thaj. Ndërkohë, zëdhënës i qeverisë së Kosovës përparim kryeziu, thosë se duhet të mbahen zgjedhjet dhe pandemia nuk është arsyetim që ato të mos ndodhin. Kryeziu, duke përmendur disa vende që do të mbahen zgjedhje muajve në vijim, thosë se deputetët duhet të mblidhen për ta shpërndar kuvendin. Përfaqësues i lartë i Bashkimit Evropian për politikën e jashtme dhe të sigurisë, Josep Borrell, i bëri thirrje bllokut të zbatojë një strategji më të fuqishme ndaj Kinës. Borrell tha në një videokonferencë me ambasadorët gjermanë se analistët kanë folur për një kohë të gjatë për përfundimin e sistemit të udhëhequr nga Amerika dhe ardhjen e shekullit aziatik. Kjo po ndodh tani para syve tan, deklaroi ai. Kryediplomati evropian u shpreh se pandemia mund të shihet si një pikë kthese në transferimin e energjisë nga perëndimin e lindjes dhe se presioni po rritet ndaj BE-s që të zgjidhë një rampal. Sipas vendet anëtare të Bashkimit Evropian duhet të ndjekin interesat dhe vlerat e tyre. Ministri i jashtëm gjerman Heiko Maas gjithashtu përsëriti nevojën për transparencë më të madhe nga Kina, një temë që është bërë aktuale pas kritikave nga shumë vende të botës në lidhje me trajtimin që Pekini bëri gjatë pandemisë. 10 mijëra shtëpi dhe lokale afariste kanë mbetur pa energji elektrike, kurse ndërtesat janë dëmtuar e drunjtë janë shkullur me rrënjë nga errat e forta që kanë goditur sot Australinë për të dytën ditë me radhë. Deri tani nuk raportohet për të lënduar, ndërsa zyrtar për shërbime emergjente dhe të zjarfikësve në Australinë Perëndimore, John Brumhol, ka deklaruar se stuhi të tilla ndodhin një herë në 10 vite.
Errat në zonat të caktuara kanë arritur shpejtësin prej 130 km në orë, që është shpejtësia më madhe e regjistruar që nga viti 2005. Rreth 65.000 shtëpi dhe lokale afariste kanë mbetur pa energji elektrike dhe pas intervenimit të ekipeve kompetente, gjendja me furnizim është përmirësuar. Ndërkohë raportohet se 24.000 shtëpi të tjera vazhdojnë të mbeten në terrë. Shkuosë ndëruar, faleminderit për vëmendjen, mirëmbajtje.